Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 12, do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Natyrisht do të flasim për situatën më të fundit nga koronavirusi në vendin tonë. Kështu ka ndëruar jetë mëngjesin e sotëm një prej pacientëve të shtruar në spitalin infektiv i konfirmuar me COVID-19. Në njoftimin zyrtar të Ministrisë së Shëndetësisë nuk bëhet i ditur emri i pacientit, por mësohet se ai ishte i moshës 66 vjeç nga Lushnja. I moshuari ishte në gjendje të rëndë sipas mjekëve dhe trajtohej me respirim të drejtuar në reanimacion. 66 vjeçari prej disa ditësh ishte i shtruar në shërbimin infektiv në gjendje të rëndë. Në njoftimin për mediat saktësohet se pacienti vuante nga disa sëmundje shoqëruese si insuficienca kardiake, edema pulmonare dhe insuficienca renale. Gazetarja e televizionit Klan Brunilda Cami ndodhet pranë qendrës spitalore universitare nga ku është njoftuar se i moshuari i prekur pikërisht nga COVID-19 ka ndëruar jetë. Bruna, Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar pra se 66 vjeçari vuante nga disa sëmundje të tjera. A mund të themi që ky fakt konfirmon edhe një herë se më të rrezikuarit janë moshat e vjetra? Atëherë, Redi, kjo është thënë edhe nga ekspertët vendas, por edhe nga ekspertët e huaj të shëndetësisë që COVID-19 lë më shumë pasoja dhe kalohet më rënd, apo mund të ketë edhe fatalitet tek moshat e vjetra, tek personat që kanë një imunitet të dobët apo tek të smurët kronik. Por kjo nuk do të thotë absolutisht që të tjerët janë të mbrojtur, pra të gjithë jemi të ekspozuar dhe të rrezikuar për të prekur nga koronavirusi. Ndërkohë, Bruna, ky është pacienti i dytë që ndron jetë pikërisht nga koronavirusi. A kemi informacion se si është gjendja e pacientëve të tjerë? Po, në 24 orë të fundit më duhet të them që përveç lajmit që të keq që nisi ditën e sotme pra me humbjen e një tjetër jete, duke çuar në 2 numrin e personave që ndrojnë jetë si pasojë e prekjes nga COVID-19, edhe numri të infektuarve ka ardhur në rritje. Kemi 4 raste të reja me COVID në 24 orë, por gjithashtu kemi të shtuar edhe numrin e pacientëve që kanë patur nevojë për hospitalizim. Për aktualisht që flasim kemi 30 persona të shtruar në shërbimin infektiv, prej të cilëve 3 kanë nevojë për shërbim të specializuar dhe janë në terapi intensive, ndërsa 27 të tjerët janë të shtruar në pavion me gjendje të stabilizuar. Ndërkohë, Bruna, edhe një pyetje të fundit, natyrisht për shkak të impenjimit që ke edhe në punë të zhdashur të lëvizësh sot gjatë ditës nëpër Tiranë. Nga sa ke parë, apo zbatohet këshilla e autoriteteve nga qytetarët për të qëndruar në shtëpi? Fatkeqësisht, gjatë ditës së sotme ndoshta njerëzit nuk rezistojnë dot të ndimit për të dalë kur moti është kaq i bukur, por thuajse në të gjitha rrugët e kryeqytetit ne kemi konstatuar qytetarë të gjitha moshave, të cilët janë në lëvizje, duke mos respektuar distanca, duke qëndruar pranë njëri tjetrit, pa maska, pa doreza, dhe duke që nuk ishin persona, shumicat ose të paktën nga ajo çfarë ne mund ose mendojmë se kemi konstatuar, nuk ishin persona që po shkonin në punë apo kishin impenjime të tjera, më shumë duket se ishin në formën e një xhiroje. Por më vjen keq ta them që sot në rrugët e kryeqytetit kishte prani të shtuar të qytetarëve, ndryshe nga ditët e tjera ku lëvizjet ishin më të kufizuara dhe më të pakta. Dhe në këtë moment unë do doja të ripërsëris edhe një herë apelin e Ministrisë së Shëndetësisë për të qëndruar brenda për gjatë 14 ditëve, për të mos dalë në ambiente të në ambiente të jashtë dhe pse mendojnë se janë të shëndetshëm. Nuk dihet se kush mund të jetë infektuar deri në momentin që shfaqet simptoma. Ndaj edhe është rekomanduar qëndrimi në shtëpi si mënyra e vetme për të parandaluar përhapjen e COVID-19-s, për të mos u bërë shumë të sëmur një herësh dhe për të mos futur kështu dhe sistemin shëndetësor në një kolaps që mbase nuk do të mund ta përballonim. Është e qartë atëherë situata, Bruna, unë të falenderoj. Ndërkohë, listës të prekurve nga koronavirusi në vendin tonë janë shtuar 4 raste të reja, duke çuar në 59 numrin total të infektuarve. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, 3 persona ndodhen aktualisht në terapi intensive në infektiv.
Mëngjesin e sotëm ka ndëruar jetë një pacient i moshës 66 vjeçare në spitalin infektiv që vuante nga disa sëmundje shoqëruese, insuficiencë kardiake, edem pulmonare dhe insuficiencë renale. Është kryer ritestimi për kontaktin e parë me pacientin 0, i cili ka rezultuar negativ. Do të vijohet me testimin e radhës për të konfirmuar negativizimin me COVID-19 të këtij pacienti. Në 24 orët e fundit janë testuar 60 persona të dyshuar, prej të cilëve janë konfirmuar vetëm 4 raste pozitive. 3 prej tyre raste kontakti dhe një rast i ri i moshës 63 vjeçare po trajtohet në terapinë intensive në spitalin infektiv. Deri në këto momente janë testuar 665 raste të dyshuar për COVID dhe 59 raste prej të cilëve kanë rezultuar pozitiv. Shpërndarja gjeografike e rasteve është përkatësisht për Tiranën 42 raste, Durrës 5 raste, Lushnjë 2 raste, Elbasan 2 raste, Fier 6 raste dhe Rogozhin 2 raste. 30 pacientë janë të shtruar aktualisht në spitalin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, vetëm 3 pacientë janë në terapi intensive. Pra, sikurse e tham, po shkon drejt shërimit njëri prej të prekurve me koronavirus në Shqipëri që u infektua nga jashtëquajturi pacienti 0. Analizat e tij kanë dalë negative dhe në 48 orët e ardhshme do të ketë edhe një testim të dytë. Drejt shërimit, pacienti i parë i prekur me koronavirus në Shqipëri, burime nga spitali infektiv i QSUT-s thanë se kanë rezultuar negative analizat për personin që u infektua nga 28 vjeçari i konsideruar si pacienti 0 nga Tirana. Ai ka qëndruar për një javë në spital dhe sipas të njëjtave burime, do të bëhet brenda 48 orëve një tjetër analizë për të verifikuar gjendjen e tij. Një lajm të mirë konsideroi kryeministri Rama që vlerësoi punën e bluzave të bardha ndërsa kërkoi durim nga qytetarët për tejkalimin e situatës, ndërsa ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu sqaroi se pacienti po mbahet nën monitorim dhe se do të kryen testime të tjera në 2 ditët e ardhshme. Lajm të jashtëzakonshëm e konsideroi dhe presidenti Meta që shpërndau mesazhin e ministres, duke shprehur mirënjohje dhe falënderim për mjekët. Të martën numri i të infektuarve me koronavirus në vendin tonë shkoi në 55, mes 4 rasteve të reja të identifikuara, 2 janë staf mjekësor i spitalit Shefqet Ndroqi, të cilët u infektuan pasi një person i sapo kthyer nga Italia shkoi për vizitë tek një pacient duke infektuar të afërmin e tij dhe stafin e spitalit. Gajitimi i kryer dhe testimi i 89 personave që paraqiten si personel shëndetësor në këtë spital, kanë rezultuar 8 mjek dhe infermier të infektuar me COVID-19, ku pjesa më e madhe e tyre janë asimptomatik për momentin. Deri tani Tirana ka numrin më të madh të infektuarve me COVID-19. Rritja e numrit të rasteve që kanë nevojë për hospitalizim ka bërë që Ministria e Shëndetësisë të bëjë gati spitalin Shefqet Ndroqi për trajtimin e personave të prekur. Ky spital do të kthehet në një spital i cili do të shërbej sëmundjes COVID-19 për të lehtësuar edhe fluksin në spitalin infektiv. Pavarësisht masave të marra, ekspertët e shëndetësisë vazhdojnë të këmbgulin se izolimi social dhe masat vetjake mbeten thelbësore për të frenuar sa më shumë përhapjen e infeksionit. Qeveria shqiptare pritet që të ndërmarrë një tjetër amnisti si masë parandaluese për përhapjen e koronavirusit. Kjo nismë pritet që të lirojë të dënuarit për vjedhje, mashtrim, armbajtje pa leje, por edhe për kryerjen e aksidenteve rrugore. Qeveria pritet të vendosë për të liruar nga burgu një sër të dënuarish apo të paraburgosurish për vepra të ndryshme penale me qëllim që të ulë numrin e të burgosurve si masë për parandalimin e koronavirusit. Ministria e Drejtësisë ka nisur një kërkesë prokurorisë së përgjithshme, Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë që të nxjerrin udhëzime për aplikimin e masave dhe dënimeve alternative. Në kërkesë thuhet se në përburgje dhe paraburgim ndodhen rreth 5200 persona, nga të cilët 2600 janë të dënuar dhe 2600 janë të paraburgosur. Për sigurinë e tyre kujdesen rreth 4050 punonjës. Ministria kërkon që për personat që janë në hetim të jepen vendime alternative. Dënimet alternative jepen për vepra të lehta penale si vjedhja, mashtrimi, armbajtja pa leje apo aksidentet rrugore. Kështu nga kjo kërkesë pritet që në burgje të dalin hajdut, mashtrues apo persona të tjerë me precedent penal. Televizioni Klan mëson se veç të paraburgosurve mund të lirohen edhe të dënuar për këto vepra e të tjera për të cilat parashikohet dënimi alternativ. Bëhet fjalë për të dënuar mbi 60 vjeç apo që vuajnë nga sëmundje kronike, të cilët nuk kanë përfituar nga amnistia e miratuar së fundmi në parlament. Ministria u kërkon 3 institucioneve që të veprojnë në një kohë sa më të shpejtë, çka do të thotë se mjaft biznese që kanë ulur qepenat me urdhër të qeverisë do duhet të shqetësohen se një numër i konsiderueshëm hajdutësh do të jenë sërish të lirë.
74 shoferë janë ndëshkuar gjatë 24 orëve të fundit nga policia dhe ju është pezulluar patenta pasi qarkullonin në rrugë pa autorizim. Gjatë kontrolleve të kryera në gjithë vendin në prangat e policisë kanë rënë edhe 2 drejtues mjetesh, njëri prej tyre në Berat, i cili krahas thyerjes së urdhrit për qarkullim pa autorizim ka rezultuar edhe në gjendje të dehur, ndërsa një shtetasi në Elbasan gjatë kontrollit ju gjet një armë sportive, pistolet pa leje. Masa administrative me 10.000 lekë gjob ka patur edhe për qytetarët të cilët në thyerje të urdhrit kanë dalë pas orës 18 të mbrëmjes më këmbë nëpër rrugët e vendit. Partia Demokratike ngresh shqetësimin për mungesën e tamponëve dhe kritereve që nevojiten për të analizuar mostrat e marra nga të prekurit me koronavirus. Selia Blu i ka kërkuar qeverisë që të shtojë testimet. Test. Kjo porosi edhe nga drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, sipas demokratëve nuk po zbatohet. Në një dalje për mediat nga Selia Blu, doktoresh Mirela Tabaku, pjesë e grupit të punës ngritur pranë Partisë Demokratike për monitorimin e situatës me koronavirus, foli me shqetësim për rënien drastike të numrit të testeve, duke i kërkuar qeverisë të rrisë fondet dhe të testojë masivisht popullatën, si e vetmja mënyrë për të parandaluar infeksionet. Duhen shtuar fondet për tampone, duhen shtuar fondet për kitet të bmarrjes të bërjes së testeve. Duhet nxituar pasi jemi vonë. Por Ministria e Shëndetësisë e kontaktuar nga Televizioni Klan sqaron se të gjithë personat e testuar kanë qenë raste të dyshuara. Sipas Ministrisë së Gjithpuna e Shërbimit Shëndetësor, po përqendrohet tek ndërprerja e zinxhirit të transmetimit të infeksionit. Qeveria shqiptare dhe Banka e Shqipërisë urdhëruan sot bankat e nivelit të dytë që të shtyjnë deri më 31 maj pagesat për këstet e kredive për bizneset dhe individet. Në bazë të urdhrit, vendoset shtyrja e kredive për të gjithë ata që janë gjendur në vështirësi pagese për shkak të situatës nga koronavirusi. Kredimarrësit duhet të komunikojnë me kredidhënësit duke ju argumentuar këtyre arsyet e kërkesës për shtyrjen e kredisë. Të gjitha institucionet që japin kredi duhet të përgjigjen për kërkesat brenda 3 ditëve. Ndërsa të gjithë qytetarët që nuk kanë shkuar në punë për shkak të masave të reja të karantinës do të paguhen për të gjitha ditët. Të njëjtën, kryeministri tha se do të ketë gati planin e masave financiare, por Lulzim Basha i sugjeron qeverisë të vërë në zbatim një plan 8 pikësh. Kryeministri Edi Rama ka qetësuar qytetarët e karantinuar se do të paguhen për ditët e qëndrimit në shtëpi. Të njëjtën ai paralajmëron se qeveria do të bëjë publik planin e masave për garancitë financiare dhe kompensimin e pagave të munguara për çdo biznes. Ju lutem të gjithë atyre që janë në shtëpi pas mbylljes së aktivitetit ekonomik të rrinë të qetë dhe të bëjnë durim. Të njëjtën do të kemi gati planin e garancisë financiare për kompensimin e pagave të munguara të çdo biznesi. Nuk do të vi fundi i muajit pa pagën e gjithkujt, ndër ju që qëndroni në shtëpi si pasojë e mbylljes së biznesit ku punoni. Durim, ju lutem, dhe besim që po punojmë pa pushim për të mos lënë asnjë vetëm në përballimin e pasojës financiare të mosvajtjes në punë. Por kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i sugjeron të vërë menjëherë në zbatim një plan 8 pikësh për t'i ardhur në ndihmë ekonomisë. Të pezullohen pagesat e kontributeve të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore për një periudhë 3 mujore. Shlyerja e këtyre pagesave të bëhet me këste 12 mujore në periudhat pasardhëse. Në rast nevoje kur biznesi shfaq pamundësi financiare, të paguhen nga buxheti i shtetit pagat e punonjësve për një periudhë 2 mujore, sipas kritereve të mirë përcaktuara për të shmangur abuzimin. Përjashtimi nga tatim fitimi për 6 mujorin e parë të vitit dhe të pezullohet tatim fitimi për pjesën e mbetur të vitit, e cila të paguhet me 4 këste gjatë vitit 2021. Pezullimin dhe fshirjen e pagesave të faturave të energjisë dhe të ujit për të gjithë konsumatorët familjar nën minimumin jetik dhe bizneset të vogla e të mesme ku virusi Covid është shfaqur. Basha propozon gjithashtu edhe disa masa për shtresat në nevojë dhe qytetarët e prekur nga tërmeti që jetojnë në kushte të vështira. Furnizimin me ushqime dhe detergjente të gjithë familjeve që janë në pamundësi ekonomike, mundësi për të furnizuar me ushqime të moshuarit që jetojnë vetëm dhe janë më të rrezikuarit nëse dalin në rrugë. Pjesë e masave të propozuara nga Kryedemokrati është edhe pezullimi i shkëputjes së furnizimit me ujë dhe energji elektrike deri në tejkalimin e kësaj gjendje.
përjashtimin e kamatvonesave dhe gjobave, si dhe të taksës së pronës e tarifave vendore për një periudhë 3 mujore. Por në kundërpërgjigje kryeministri Rama, teksa ironizon Bashën e cilëson maskarad planin 8 pikësh të propozuar nga kryetari i Partisë Demokratike. Rama thotë se ndryshe nga Italia që masat ekonomike i mori pas një muaji, qeveria do t'i ketë gati këtë javë. Ndërkohë, bankat kanë rinisur punën duke ofruar shërbimet për qytetarët në masa të forta dhe strikte higjiene. Banka e Shqipërisë njofton se kushdo që kërkon të bëjë një shtyrje të pagesës kredis duhet ta negociojë. Bankat e nivelit të dytë kanë rinisur punën dhe shërbimet për qytetarët dhe bizneset. Janë marrë masa të forta sigurie dhe higjiene për të mbrojtur personelin e tyre dhe qytetarët që marrin shërbimet. Hyrja është me radhë, ndërsa personeli është pajisur me maska dhe mjediset janë dezinfektuar. Një pjesë e qytetarëve kanë shkuar për të paguar këstet e kredisë. Do shlyej kredin, kësën e kredisë ka. Kërcet ka madha mas ne. Këta s'tfalin banka private. Po se di njerë thonë që do shtyhen, pastaj ku dim nëse që s'po merret vesh. Vendimi i Këshillit Mbikëqyrës i datës 12 mars për dhënien e mundësisë së shtyrjes së pagesës së kredisë për një afat prej 3 muajsh është në fuqi, por çdo rast duhet të dakorsohet me bankat dhe nuk përjashtohen nga ky vendim bizneset dhe qytetarët që duan të paguajnë këstin. Për të bërë të mundur këtë, nevojitet që të gjithë ata kredimarrës, biznese dhe individ, të cilët preken nga kjo situatë dhe që dëshirojnë të përfitojnë nga kjo lehtësi e ofruar, të kontaktojnë institucionin financiar me të cilin kanë marrëdhënien e kreditimit dhe të informojnë këta të fundit mbi këtë kërkesë. Qytetarë të tjerë kanë shkuar në banka për të bërë veprime të përditshme. Për të marrë rrogën. Nga bana se marrë rrogën. Prej 17 marsit në shërbim të qytetarëve janë edhe 4 pika të ujësjellës kanalizimeve Tiranë. Pas dezinfektimit të mjediseve në sportele po punohet me staf të reduktuar. Po ashtu edhe operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka njoftuar se në pikat e saj vijon puna në sportele prej orës 8 deri në orën 16. Në Maqedoninë e Veriut, partitë politike kanë rënë dakord për të shtyrë zgjedhjet e 12 prillit, por debate ka për vendosjen e gjendjes së jashtëzakonshme. Për më tepër detaje, ndjekim në vijim materialin e përgatitur nga kolegët e Klan Maqedonisë. Liderët e partive parlamentare arritën konsenzus rreth anulimit të zgjedhjeve të 12 prillit, por nuk arritën të merren vesh se a do të shpallet gjendja e jashtëzakonshme. Aty është e përcaktuar se kur duhet shpallet gjendja e jashtëzakonshme, kur ka epidemi, jo që ka epidemi, por ka pandemi. Tani, kur ka pandemi në nivel botror dhe ka epidemi në nivel shtetëror, nuk ka përse të mos shpallet. Zaev konsideron se do të ishte e papërgjeshme nëse nuk shpallet gjendja e jashtëzakonshme, e kryetari i opozitës është më i kujdesshëm. Ai e kundërshtoi këtë ide, por le hapësirë për këtë të vendosin ekspertët që pritet të takohen me presidentin sot. Ajo që është e rëndësishme që të diskutohet është se kushtetuta parashikon gjendje të jashtëzakonshme dhe nuk parashikon gjendje krize. Gjendja e jashtëzakonshme nuk është e rregulluar me ligj. Nga ana tjetër ekziston ligji për menaxhimin e krizave dhe ai është aplikuar në të kaluarën. Opozita kundërshtoi edhe rikthimin e kuvendit, sepse e cilëson se është antikushtetues. E PD-s nuk ju duk serioz formati i takimit dhe u larguan më herët. Pas disa ditëve dileme, edhe autoritetet serbe kanë vendosur që të nxjerrin ushtrinë dhe policinë në rrugë për të ndaluar qarkullimin. Masat ekstreme u morën pasi numri i të infektuarve në gjithë Serbinë arriti në 83. Serbia është dhirë me orë policore masat të repta të ndalimit të lëvizjes për personat mbi 65 vjeç dhe nga ora 8 e mbrëmjes deri në mëngjes për të gjithë. Këto masa u morën në një mbledhje të qeverisë në darkë, numri të infektuarve ka arritur në 83, pas janë paraqitur 11 raste të reja. Presidenti Aleksandar Vučić tha se është brengosës injorimi nga qytetarët. Lutjet e tij për serbët e diasporës që të mos vinë dhe duket se kanë ngelur të padëgjuara pasi për 2 ditë kanë arritur 45.000 persona. Rreth 5.900 persona policia i ka gjetur në shtëpi dhe ata kanë qenë në izolim, por 1.653 nuk i kanë gjetur në shtëpi. Unë sot pyetem se si ka mundësi që dikush mund të jetë kaq i papërgjegjshëm dhe të sillet pa seriozitet. Përgjigjja autoriteteve është policia dhe ushtria në rrugë dhe kontrollet të rrepta. Autoritetet serbe druajnë se virusi mund të shtrihet si në Itali apo Spanjë. Qeveria serbe, pas konsultimeve me një pjesë të partive, vendosi virusin prioritet para zgjedhjeve të prillit, për të cilat nuk ka mundësi teknike organizimi.
Ata që do të qëndrojnë në rrugë do të marrin gjoba për vepër penale. Koronavirusi nuk i ka friksuar serbët, por ka friksuar institucionet e Serbisë. Qeveria është detyruar të paralajmëroj masa më të ashpëra për daljen në qytet. Idroseferi, TV Klan, Beograd. Dhe në fund do të shohim se mbi cilat sipërfaqe koronavirusi jeton më gjatë sipas shkencëtarëve. Koronavirusi është kërcënuesi kryesor i mushkërive në këtë moment dhe mënyrat kryesore të përhapjes janë përmes teshtimave dhe kollitjeve, por veçoria e tij është se ka edhe një mënyrë të dytë përhapje, atë përmes prekjeve. Disa ekspertë thonë se asfalti i rrugëve dhe trotuarëve është vendi ku koronavirusi mbijeton më gjatë, deri në 9 ditë. Në këto mjedise ndihmojnë papastërti të ndryshme si bakteret apo yndyrnat. Ndaj dhe kategoria e të pastreve është më e rrezikuara. Studimet kanë treguar po ashtu se koronavirusi jeton deri në 3 ditë mbi plastik, veshje, dru e metale që nuk ndryshken, siç janë dorezat e dyerve apo disa banaqe të bareve dhe restoranteve. Deri në 1 ditë mund të jetojnë në karton dhe letra e deri 4 orë në bakër. Për dezinfektimin e plotë të sipërfaqeve nevojiten solucione që përmbajnë të paktën 70% alkool. Këshilla kryesore është të mos prekni syt, hundën dhe gojën me duar të palara. Dhe ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion Lajmesh. Bashkë mirupafshim.